Shikues të nderuar, Hëmim Rama me emisionin Debativ Argument, në të cilin sonte do të flasim për analizën e marrëveshjes Kurnisë të Ohrit, konkretisht për propozim draftin për analizën e marrëveshjes së Ohrit. Musafir të mi tëftuar sonte për të debatuar në këtë temë tetë aktuale, janë profesori universitar Osman Kadriu. Profesor, mirë se erdhët në emision. Mirë Rama, mirë se gjetëm. Publicisti Emin Azemi. Mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Dhe analisti Ibrahim Mehmeti. Musafir të nderuar dhe një mirë se erdhët në emisionin e sontëm Argument. Shikues të nderuar, në këtë emision ishin tëftuar edhe përfaqësues të sekretariatit për implementimin e marrëveshjes së Ohrit, por deri në fillim të emisionit ne nuk morëm asnjë konfirmim për mospresmarrjen e tyre, por kjo nuk do thotë se ne nuk kemi të drejtë të flasim për këtë dokument të rëndësishëm siç është marrëveshja e Ohrit, e cila shpeshherë si në opinionin vendas po ashtu edhe të jashtëm është vlerësuar si dera apo dritarja e Maqedonisë për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Profesor, këtyre ditëve është tetë aktuale në Maqedoni, doli në opinion propozim drafti për analizën e marrëveshjes së Ohrit, e cila është përgatitur pas takimeve të një pas njëshme të 6 grupeve punuese, të cilat veçmas kanë punuar në çdo shtyllë të marrëveshjes së Ohrit. Para se të hymë në brendin e analizës, vlerësoni, cilë është mendimi juaj se është koha për të bërë një analizë e tillë e marrëveshjes së Ohrit më në këtë periudhë kur më edhe dihen se do të kemi zgjedhje të parakohshme parlamentare? Po shiqoni, është evidente se punohet për një dokument mjaft rëndësishëm politik. Dokument i cili ka peshë, ka relevancë në vend të parë për statusin e shqiptarëve në Maqedoni. Para se të përgjigjem në pyetjen e parashtruar se a është ose nuk është çasti i duhur tash të shqyrtohet, të bëhet analiza, më lejoni me 2-3 fjali për anësine këti akti dhe pse erdhi deri te marrëveshja e Ohrit. Është e njohur, lutem, se kombi shqiptar në Maqedoni ka liftuar për një status të duhur. Kombi shqiptar ka liftuar për të drejtat e barabarta me kombin Maqedonas. Atë opcion, kombi shqiptar e ka pasur gjithmonë, e ka edhe tash. Nuk kërkon kombi shqiptar ma të e për të drejta nga Maqedonasit, por asnjëherë nuk do të dakordohet që të jenë qytetar të rendit dyt edhe të gëzuen ma pak të drejta, ma pak privilegje, ma pak detyrime se kombi Maqedonas. Gjeneza e vetë marveshjes edhe si rezultati një krize të thellë politike që në Maqedoni i lindi, shumë shpet pas pavarësimit Maqedonisë si shtetë sovran, demokratik, social, me vetë miratimin e kushtetutës të parë të sistemit të tashëm, i cili sistem quhet sistem me demokraci parlamentare. Parlamenti i Maqedonisë në vitin 1991 soli kushtetutën e parë. Në miratimin e kushtetutës morën pjesë të gjitha natyrisht subjektet politike të përfaqësuar me deputet në parlament. Ju lutem, kërkesat, amandamentet që i parashtroi grupi parlamentar shqiptar, subjekti politik shqiptar, asnjë kërkesë, asnjë amandament nuk kaloi. Në fund, kushtetuta u miratuar por pa votën e deputetëve shqiptar. Edhe që ka ndodhi. Po sa u miratua kushtetuta, filloj të zbatohet në jetë, lindë një lutem problemet serioze për të drejtat e shqiptarve edhe të bashkive tjera nacionale, Maqedoni, asidomas të shqiptarve. Erdhi në shprehje një diskriminim i hapur dhe kushtetuta e parë neve du të në paraqitet generator i një krize të thellë politike në Maqedoni. Nga jo krizë, i lutem lindje dhe konflikti armatosur, me plot të drejtë, me një platformë shumë të qartë,
për të drejta të barabarta me kombin Macedonas. Pas konfliktit, një debat u zhvilluar për shumë tensionuar zgjati 3 muaj, filloi në qershor të vitit 2001, përfundoi në gusht, kur me datën 13 u firmos marrëveshja e Ohrit. Kjo marrëveshje, i lutem, për situatën e Maqedonisë, për shqiptarët e Maqedonisë, me plot të drejtë e theksoi dhe potencoi, përfaqëson një manifest politik që në historinë botërore politike, në historinë e shteteve dhe të kombeve, miratohet në shumë periudha të rralla, miratohet në 50 vjet ose në 100 vjet një dokument i tillë. Këtë pesh, këtë relevancë e ka edhe marrëveshja e Ohrit. Meqense sot marrëveshja e Ohrit, sipas brendisë që posedon, sipas çështjeve që trajton, ajo ju lutem bëni një kthejes radikale dhe kualitative për çështjen e të drejtave dhe statusit të shqiptarëve në Maqedoni. Ata pa drejtësi që i kishim ishin prezent në kushtetutën aktuale të është edhe tash, ata tash i lutem me marrëveshjen kornisë përmirësohen në mënyrë kualitative dhe rëndësia e kësaj marrëveshje është aq më tepër e rëndësishme, meqense ajo i imponohet, ju lutem, edhe kushtetutës, i imponohet kushtetudhënësit që të bëjë plotësimin dhe ndryshimin e kushtetutës aktuale dhe dispozitat e marrëveshjes të integrohen dhe implementohen në kushtetutën e radhës. Prandaj më lejoni dhe një fjali edhe sot nga autorët që merren me studimin e të drejtës kushtetuese, aty grupi i përkesa dhe unë. Marrëveshjen Kornis, ne e kemi lutur burim juridik edhe për kushtetutën. Kushtetuta mbështetet në marrëveshjen, edhe marrëveshja e Ohrit, ju lutem, është mbi kushtetutën. Faleminderit profesor. Emir profesori bëri një elaborim të marrëveshjes së Ohrit, por tani më dihet ka 14 vite që po implementohet në Maqedoni. Unë konkretisht desha të pyse, krahas të negociatave që u zhvilluan dhe u arrit marrëveshja e Prishtinës, paralelisht kanë punuar dhe grupet punuese ku është bërë analiza e marrëveshjes së Ohrit. Shkurt, ishte koha tani të del kjo analizë dhe të diskutohet marrëveshja e Ohrit? Unë do desha ta filloj mendimin tim me atë se marrëveshja Kornizë e Ohrit është çelësi i stabilitetit ndërtetnik në Maqedoni dhe ajo që ne tani flasim ndoshta më tepër i takon, do t'i takon të historisë për arsye se marrëveshja e Ohrit që është vërteta ka një histori, pra 14 vjet dhe por nuk është vonë asnjëherë që marrëveshje të tilla transhishme, siç tha edhe profesori, të bisedohen, të diskutohen, të debatohen dhe marrëveshjet mendoj unë që janë më të suksesshme janë ato të cilat i rezistojnë kohës. Marrëveshjet të cilat testohen kohë, testohen në sprova të ndryshme dhe në mendoj unë në marrëdhëniet mes komuniteteve dhe në menaxhimin institucional të drejtave të kërkesave. Se për këtë pyetje suaj unë jam shumë i drejt për drejt, mendoj se nëse këto pas kësaj analize dalin rekomandime të shëndosha dhe ato merren parasysh nga qeveria arshme që do të jetë teknike, edhe qeveria që do të del pas zgjedhjeve të 24 prillit, mendoj se nuk është vonë. Por unë frigohem se këto rekomandime do të inkorporohen në ndonjë platformë qeverisë aq më tepër kur tani ne dimë se pas janarit të këtij viti do të kemi një kryeministër me prerogativa teknike, pra nuk do të ketë atribute politike të udhëheqëse siç kemi pas tani dhe kam dilema se sa këto rekomandime do të zënë vend në këtë muaj. Pos nëse nuk është menduar që ato rekomandimet
përfshihen në një qeverisë, në një mandat tashëm qeverisës, por prapë këtu kemi dilem për arsye se ende nuk dim se cilin do tjetë raporti forca politike në zgjedhjet e ashme, pas zgjedhjeve të ashme. Dhe askush nuk garanton që këto rekomandime do të jenë pikrisht, do të burojnë pikrisht nga ajo forcë politike që do t'i fiton zgjedhjet. Pra, në politikë është gjithçka me pikpyetje, prandaj do t'ja lëm kohës pas janarit tani shohim se si do të përfshihen. Zotri Mehmeti, edhe diplomati ndërkombëtar Peter Feit ka thënë se në çdo shoqëri të shëndosh, në çdo shtet të normal, analiza e çdo marrëveshje është gjë shumë normale që të bëhet. Pse këtu tani nuk ndodhe njëjta? Po të bëhet një analizë, po të jepen sugjerime dhe çdo herë merret me një hamendje, me një frikë se vallë mos do dalë diçka tjetër nga ajo. Po duket se të ne, si në që janë normale në botën normale, të ne duke një normale. Analize e një marveshje, si që është marveshje e Ohrit, e cila nuk është një marveshje thjesht, të themi, e natyres teknike, ku kemi të bëjmë me implementimin e, ku të dion, e parametrave të caktuara, të cilat mund të kuantifikohen, po bëhet fjalë për një marveshje, e cila kishte për qëllim një ndërtimin e një shteti multietnik mbi bazat të reja, dhe thonë një themel të ri, i cili do të mbante një shtëpi të reja, ashtu të themi më një figurative, ku banorat e asaj shtëpi do të kishin një jetë më të ndryshme nga jo që ndodhte para 2001-shit. Mirë po, nëse shohim se çka ndodhe në Maqedoni dhe ne të gjithë këtu që jemi, kemi eksperienca dhe kemi kujtime nga jo që ka ndodhë në vitet e kaluar dhe nëse e krahasojmë me këtë që ndodhë tani, përveç aspektit teknik të marveshjes, që thotë punësimet dhe ndryshimet e ligjeve së paku në aspektin formal, nuk ka ndonjë ndryshim esencial të atmosferës ose të botëkuptimit të faktorëve të cilët e diktojnë faktikisht rrjedhën e ngjarjeve në një shtet. Do thonë, duke nis nga politika, po jo vetëm nga politika, nëse i shohim të gjitha shtresat e shoqërisë, ne do të konstatojmë se nuk kemi ndonjë frymë të re e cila do të arsyetonte konstatimin ose supozimin se marrveshja Ohrit është implementuar kaq ose saq. Kështu që kjo analizë të cilën duhet ta presim që ta shohim se çka përmban në vete. Gjithsesi do të ishte një mesazh ardhur, jo si një mesazh politik, thjesht një mesazh politik, por si një bazë e cila do të na jepte të drejtë të flasim për atë se çka duhet të korrigjohet dhe çka duhet të vazhdohet nga kjo që ndodh në këto 14 vite. Po vetë reagimin ndaj parlajmërimit për publikimin e kësaj analize, ku edhe opozita maqedonase edhe partia në pushtet reagojnë sikur kjo të jetë ndonjë, ku diun, ndonjë turp, fletë se nuk ekziston atmosferë e cila jo që e pamundson implementimin e marrëveshjes, po e pamundson edhe analizën e saj, që është një absurd i vërtetë dhe ndoshta kjo e shpjegon edhe atë pse. Po më parasysh edhe analizën, pothuajse në çdo raport të Komisionit Evropian, një prej kërkesave që i drejtohet Maqedonisë në përmbushjen e obligimeve është edhe avancimi dhe jetësimi i marrëveshjes së Ohrit. Po atje analizohet aspekti teknik, domethënë, aspekti teknik ose aspekti juridik, të themi. Mirë, po nuk analizohet se sa marrëveshja reflektohet në jetën reale, në jetën e përditshme, në të gjitha shtresat e shoqërisë. Duke një nga shëtësia civile, duke një nga kultura, arsimi, e kështë më ratë. Unë shpresoj se kjo analizë do t'jabë ndonjë nga këto përgjigje, se sa fryma marrëveshjes së Ohrit është reflektuar në këto sferat e jetës. Zotri Emin, se atë shumë politizohat marrëveshja e Ohrit, pa marrë parasysh nga cili etnitet, këtu u hapë edhe një debat se a bëhet fjalë për revizionizëm apo shqyrtim të marrëveshjes së Ohrit. Tani i thirrën edhe lingvistët që të bëjnë dallimin çka është në aspektin politik të bëhet revizionizëm apo të bëhet shqyrtim. Pse të ketë frikë që një dokument të avancohet të hyjë edhe një shkallë më lart?
Po, fatos, kjo e kërcënon marrëveshja. Mendoj se kjo burimin e ka në një periudhë pak më të hershme dhe ne jemi dëshmitar që marrëveshja e Ohrit solli avancimin politik të shqiptarëve, të drejtave të shqiptarëve, por jo edhe pajtimin ndërtnik mes shqiptarëve dhe maqedonasve. Pra, dhe unë mendoj se këtu e ka burimin ky shqetësim i publikut dhe politikës maqedonase, e cila megjithatë është e prirur marrëveshjen e Ohrit tashë si një tendencë të çmontimit të asaj Maqedonie çfarë ata e kanë synuar me dekada. Pra, çmontimi i Maqedonisë Ohrit është një proces paralel që ka ndodhur fatkeqësisht në opinion publik, në qaqet gazetareske, në politik, edhe të opozitës, edhe të pushtetit. Dhe tani një përpjekje pak më serioze që kjo marrëveshje të ketë, si themi, atë oponencën apo të ketë rishqytimin e vetë, kjo merret si tragjedi kombëtare, gjë që nuk do duhej, për arsye se nëse nuk bëhet analizimi i saj, ne nuk dim pastaj se ka kemi ecë. Për hir të vërtetës, do të dua të them edhe diçka që ndërlidhet me këtë frikë. Mendoj se intelektualet shqiptar, shkencëtarët shqiptar, profesorët universitarë shqiptar, si tepër kanë kërkuar nga partitë politike që vetëm ato të merren me marrëveshjen e Ohrit, gjë që nuk dua as pak të amnestoj partitë politike në mos implementimin e shpejt marrëveshjes së Ohrit, por kundrual këtij animoziteti publik maqedonas ka qenë shumë pasiv publiku dhe mendësia shqiptare, flas për intelektualet dhe shkencëtarët dhe ka munguar një debat më i drejtë për drejtë, kanë munguar publikimet në gjuhën maqedone, në gjuhën angleze, në gjuhë të tjera që të shpjegohet se kjo është një proces normal që i ka ndodhur këtij shteti. Fundja marrëveshja e Ohrit, siç edhe u tha, në mënyrë indirekte sjell edhe mirëqeni edhe për maqedonasit, për arsye se pa stabilitet nuk ka edhe prosperitet. Prandaj marrëveshja e Ohrit ishte një kompromis, por që maqedonasit ende e konsiderojnë si fatkeqësi tyre kombëtare. Profesor, para se ta fjalën vetëm nxiti kurreshtjen e mini për ta bërë një pyetje konkrete. Këtu plotësisht dakordohem se marrëveshja e Ohrit nuk i ka takuar vetëm subjekteve politike, po aty duhet të inkuadrohet edhe shoqëria civile, edhe akademikët, edhe intelektualet, edhe të gjithë. E mindë një pyetje konkrete. Në këto grupe punuese, në 6 grupet punuese që bën analizën e marrëveshjes së Ohrit, u bën nga BDI, VMRO DPMNE dhe LSDM, që në fillim PDSH doli kundër pjesëmarrjes në grupet punuese me arsyetimet të tij, cilat i bën publike në opinion. Si këtë fakt e shpjegon? Unë mendoj se në këto grupe punuese ka vend për jo vetëm për përfaqësues politik, por edhe për botën akademike, intelektuale dhe të tjerët. Prandaj unë mendoj se është shumë e pavend që në start të minohet kjo tendencë dhe kjo ide që në këto grupe punuese të marrin pjesë gjithë. Dhe kjo ndoshta më shef një tendencë të fshehur të atyre subjekteve të cilët marrëveshjen e Ohrit e kanë konsideruar si të vdekur me vite. Dhe tani, si duket, kjo është edhe arsyeja pse ata nuk kanë një guxim, të themi, qytetarë që dalin edhe të flasin haptas. Ibrahim, është kjo edhe hudhja e topit kundërshtarit se kush mban përgjegjësinë për mos implementimin e plotësishëm të marrëveshjes së Ohrit? Në rastin konkret, po. Ishte hudhje e përgjegjësisë, mirë, po ajo që thatë në fillim të pyetjes se sa duhet edhe faktorët që shoqëria civile të inkadrohet, mendoj se kjo është një mangësi që shoqëria civile nuk inkuadrohet në masën e duhur, edhe në analizën, jo vetëm në kritikat se sa është ose sa nuk është implementuar, po edhe në analizën se sa kjo marrëveshje është realizuar ose nuk është realizuar.
Profesor, vetëm një moment. Marveshja e Ohrit është sëndëtuar mbi 6 shtylla. Ti përmendim për opinion çështja e përfaqësimit, përdorimi i gjuhës, decentralizimi, mosdikrimi, arsimimi dhe çështja e etnive pakit. Mirpo do ta kisha filluar me preambullën. Në rekomandimin për analizën e marveshjes së Ohrit, të cilën duhet t'ja themi opinionet se ende nuk është dokument zyrtar, jo zyrtarisht ka dalë në opinion dhe jo zyrtarisht po flitet, aty kërkohet edhe rikthimi i preambullës në kushtetut, si ishte parashikuar në variantin original të marrëveshjes së Ohrit, që thekson identitetin qytetar në vend të atij etnik të qytetarit. Është e mundshme një gjë të bëhet në parim milionit të përgjigjem këtë pyetje që parashikohet në fillim të a është momenti, domethënë, i duhur tash të zhvillohet analiza rekomandimet edhe çka me ato. Shqyqoni në drejtësi ka një parim ku thuhet se çdo gjë mundet në çdo kohë, por jo në jo kohë. Parashtohet pyetja, a jemi edhe a është në kohë kjo iniciativë? Ju këtë periudhë e vlerësoni si jo kohë? Jo, për e kundërta. Pa marë parasysh, lutëm se një jemi tash në një situatë dhe në një gjendje të rangë politike, në krizë politike. Në dy, se kemi marrëveshje politike në përzhinën në bazë të cilës buruhen aktivitetet të shumta, të cilat aktivitetet duhet në fund të përfundohen edhe me zgjedhjet parlamentare. Edhe tash nga bloku Maqedonas sidomos, ka vretje serioze se nuk mundet në të njëjtën kohë dhe paralelisht të zhvillohet edhe diskutimi, debatimi rreth analizës edhe rekomandimeve. Unë jam mendimit se pa marrë parasysh gjendjen në Maqedoni, çështja e kësaj iniciative që ka për lëndë analizën e marrëveshjes, implementimin e saj, marrëveshja e inkorporuar në rregullativën pozitive duke përfshi kushtetutën si aktin më i lartë juridik dhe politik, lutem duhet patjetër të shqyrtohet, edhe unë përshëndes iniciativën e partisë në pushtet të BDI-s, që kërkon paralelisht në përmjet grupeve punojse të cilat janë formuar, të trajtohet edhe kjo çështje. Profesor, mos harrojmë edhe një fakt se kjo analizë e marrëveshjes së Ohrit bëhet në mbështetje të drejtë për drejtë të OSBE-s dhe të Institutit për Paqe Evropiane, që do të thotë faktori ndërkombëtar është prezant edhe në këtë analizë. Ju lutem, edhe atë që përmendet, Komisioni Evropian, edhe organet tjerë të Evropës, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjithmonë ju lutem në ato në raportet periodike që paraqesin për gjendjen në Maqedoni, për progresin në Maqedoni. Ato gjithmonë ju lutem përfundohen jo me apel, por në një mënyrë me kushtëzim për Maqedoninë, që rrugëtimi i Maqedonisë për në NATO, rrugëtimi i Maqedonisë për në strukturat e Bashkisë Evropiane fillon nga Ohri. Kjo jo rastisht theksohet. Fillon nga Ohri, duke aluduar ju lutem që në pyetje është marrëveshja e Ohrit, zbatimi i saj, jetësimi i saj, edhe harmonizimi rregullativës pozitive me marrëveshjen e Ohrit dhe zbatimi rregullativës pozitive për ato çështje që kanë të bëjnë me statusin shqiptar në Maqedoni. Profesor, përgjigje konkrete, mund të bëhet ndryshimi i preambullës? Në këtë periudhë, nëse ekziston disponim politik, a duhet të arrihet disponim politik? Ju lutem, kushtetuta mund të ndryshohet, duke përfshirë edhe vetë preambullën, edhe pjesën normative të saj, në ato çështje për cilët do të flasim tash. Po kush do të merë përgjegjësi kur tha dhe Emini që para të, ne 4-5 muaj na ndam prej zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Po mi tash ju lutem, sidomos ndryshimi i kushtetutës, intervenimi kohor, nuk është me rëndësi tash a do të ndodhi kjo para zgjedhjeve ose shumë shpejt pas zgjedhjeve nga ana e një përbërje të re të parlamentit. Por e kam fjalën se është koha, konform kësaj iniciative, rekomandimeve dhe analizës, që të shqyrtohet çështja e preambullës. Kjo nga shkaku se jam lejonë, me qenë se një prej temave është edhe preambulla. Ku është problemi këtu tek preambulla? Me kushtetutën e vitit 1991, preambulla, ju lutem edhe nga definimi i preambullës, vrehështë se Maqedonia theksohet, definohet si shtet nacional i kombit Maqedonës. Të tjerit janë qytetarë të cilët do t'i gëzojnë të drejtat e barabartë tek shumë rrad, tek shumë rrad. Me ndryshimet që ndodhen duke përfshirë në vend të parë marrëveshjen Kornisë, ju lutem
përpiluesit e marveshjes kanë një qasje shumë konkrete kërë punojnë për preambullën. Ata filluan që të mbrohet teza, të mbrohet koncepcioni, Macedonia të zhvillohet si shtet qytetar. Edhe kjo preambull që buron nga marveshja, duhet të përpilohet edhe në kushtetutën, në ndryshimet e kushtetutës që ndodhën në vitin 2001, si pas marveshjes. Kur erdhi ju lutem që të përpilohet ndryshimet e kushtetutës, plotësimet e kushtetutës, a këto ndryshime janë rënjësore, ju lutem, për gjithë ndryshimeve që ka pasur kushtetuta në këtë periudhën 25 vjeçare, këto janë rënjësore. Ju lutem, kushtetutë dhansi e ndryshoi preambullën. Nuk e përshkrujti edhe nuk e morë preambullën nga marveshja, por përsëri i tash në preambullën e kushtetutës, të ndryshimeve të kushtetutës, me amandament konkret, amandamenti numër 4 është, vrehet elementi nacional Macedonas në Macedoni dhe koncepti nacional. Dhe kjo prodhon probleme? Edhe kjo tash prodhon probleme. Kjo prodhon probleme nga shkaku se ajo që ka kërkuen nga shqiptarët, të lutem. Kërkese ka moçme, kërkese ka moçme duke filluar nga momenti kur u sol kushtetuta, shqiptarët kërkuan, ju lutem. Që të kthehet, ju lutem, të kthehet statusi i shqiptarëve në Maqedoni se janë shtet formues. U desh të kalojnë 14 vite që të konstatojmë se këtu është burimi i problemit? Po, mirë tash në zbatimin, do me thanë, të kushtetutës, në zbatimin e regulativës pozitive, hasi do me thanë se edhe kjo është një problemi cili duhet të zbërthet, se nuk është në përputhje, dryshimi kushtetutës nuk është në përputhje me marveshje. Vetëm pak falibrejme, edhe pas 14 viteve të jetësimit të marveshjes së Ohrit, në atë masi sa është implementuar, mund të flasim ne për konceptet qytetarë në Maqedoni? Mund të flasim. Sigurisht se mund të mendoj se duhet të flasim, po pyetja është se çka nënkupton koncepti qytetar. Dhe nëse shohim ata të cilët e krijojnë pionin e Maqedonisë se çka se si e kuptojnë konceptin qytetar, do të bindemi se këtu ka shumë botë kuptime të kundërta shpeshherë. Kjo është një temë sigurisht e veçantë. Po, mendoj se nëse flasim për qoftë për preambullën ose për marrëveshjen e Ohrit ose për realizimin e saj, duhet të pranojmë edhe një fakt tjetër, se pa marrë parasysh se marrëveshja e Ohrit nuk është obligim vetëm i partisë shqiptare ose i partisë shqiptare në pushtet, megjithatë ne duhet ta pranojmë se në këto 14 vite partisë shqiptare, duke filluar nga përpilimi i marrëveshjes së Ohrit, ku edhe këto dy variante janë diskutuar. Në atë kohë më kujtohet shumë mirë edhe kisha rastin të shoh variantin e parë dhe të dytë të preambulës, dhe thonë është paftësia ose dobësitë e partive shqiptare që nuk ishin syqeres, nuk ishin të aftë, ose nuk ishin fuqi, që ti parandalojnë të proceset të cilët një tani i diskutojnë. Dhe thonë, edhe këtu nuk është, do t'jemi korekt, nuk është përgjësia në ratë të pare e bëdi, sepse bëdi atë nuk ishte bashkëbisedusi kryesor, po ishin parti tjera shqiptare. Po edhe më vonë, parë parasysh se nuk ishte e kyçur drejt për drejt në përpilimin e marveshjes, bëdi është shumë vite në pushtet dhe kur flasim për realizimin ose mos realizimin e saj, edhe ajo, si edhe parti tjera, duhet të marim, se pari duhet të shofin ato se ku është përgjësia e tyre. Edhe ne kuptohet se duhet të analizojmë edhe këtë aspekt, jo vetëm të themi se marrëveshja nuk është realizuar dhe të kërkojmë përgjësitë e pala Maqedonase. Sepse nëse nisemi nga jo që kjo marrëveshje u nënshkru jo me një dëshirë reale, po ishte më tepër rezultat i raportit të forcave qoftë diplomatike, qoftë politike, ishte gjithsesi presioni ndërkombëtar që e kanalizoi procesin e përpilimit dhe nënshkrimit të marrëveshjes së Ohrit. Megjithatë, mendoj se interesi parimor është të shqiptarët. Edhe pikrisht për këtë arsye se shqiptarët presin më shumë edhe Shishlane dhe profesore dhe Emini se kjo marrëveshje kishte për qëllim që ti korrigjoj ato mangësi, gabime ose padrejtësinë të kaluara. Shtrohet pyetja se sa
subjekti shqiptare dhe të gjithë ne, jo vetëm partitë politike, kuptohet se gjithë ne kemi një pjesë të përgjegjësisë, se sa ne kemi arritë që ta imponojmë implementimin e kësaj marrëveshje ashtu si ne mendojmë se është më e drejtë. Se nëse bisedojmë ne me ju, nëse bëni intervistë me liderët e Maqedonisë, do thonë se kjo marrëveshje është mbyllë, ligjet janë ndryshuar, përqindja e shqiptarëve është rrit, edhe s'kemi çka bisedojmë. Zotëri Emin, si një mollë sherri në këto 14 vite të implementimit të marrëveshjes së Ohrit, çdo mend se ka qenë përdorimi i gjuhës shqipe. Dhe ende pothuaj se të çdo qytetar është dilema, po kemi dy tabore apo dy botra ku thuhet se gjuha shqipe është si gjuhë zyrtare në Maqedoni dhe të tjerë që mohojnë se nuk është gjuhë zyrtare, po është vetëm në ato vende ku jetojnë mbi 20%, ato më pas profesori do të na shpjegon më ose është pjesën juridike. Po në fakt ne në vend se të flasim për kushtetutën, ne ende po flasim për marrëveshjen e Ohrit. Një distinksion terminologjik do të thosha, dhe është vërtet se në kushtetutë dhe në jetën institucionale të Maqedonisë është inkorporu ajo fryma dhe përmbajtje marrëveshjes së Ohrit përveç pjesës që rregullon gjuhën shqipe. Me këtë këto ditë janë pajtuar edhe kërët politikë partisë shqiptare në pushtet, madje, cilët nuk janë të kënaqur me avancimin dhe dinamikën e përdorimit të gjuhës shqipe në nivel edhe institucional, edhe publik, edhe kështu me radhë. Por kjo nuk i amniston ata nga këto defekte. Dhe mendoj se është shumë kohë, ka kaluar 14 vjetë, që ne ende të flasim për këto defekte, në vend se madje të startohë pra si test për suksesin e marrëveshjes së Ohrit apo kushtetutës, ndoshta do të ishte pikërisht gjuha, sepse gjuha është imazhi, është perceptimi i parë që e përcakton edhe aspektin psikologjik, por edhe aspektin konkret të barazisë dhe të statusit të qytetarëve. Dhe ne jemi dëshmitar se gjuha ende është si një keqe domosdoshme për administratën që drejtohet nga drejtor Maqedonas, cilët hezitojnë. Ja sot për shembull ishte një shembull konkret kur në hymje të Shkupit vishte një urë e ndërtuar mes dy lagjeve dhe aty është vetëm maqedonisht dhe anglisht. Pra ka vend për anglisht dhe nuk ka vend për shqip. Një qyteti i Shkupit ku taksapaguesit janë edhe shqiptarë. Edhe ku gjuha shqipe nuk përdoret. Pra ne kemi shembuj të tillë plot, por mendoj se përgjithësi e këtij defekti do të duhet kërkuar edhe te ata zyrtarë shqiptarë, të cilët ndoshta në të rast caktuar nuk kanë qenë vigilant dhe të kujdesshëm që gjuha shqipe të ketë trajtim të barabartë. Po, Urno. Për gjuhën tash një moment shumë interesant për mua spaku. Nëse e keni vërejt ministrit për shembull. Nëse është ministri shqiptar, ministria emrohet në maqedonisht, shqip dhe anglisht. Pse kur është ministri maqedonisht nuk ndodh kjo? Thonë, kjo është një mënyrë se si manipulohet me gjuhën, dhe kjo ndoshta mund të aspektuje se pse ne nuk kemi zgjidhje të afatgjate. Parasysh se ose nuk ka forcë, ose nuk ka, ku të di unë, gatishmëri për dialog politik të zgjidhet kjo çështje dhe të mos manipulohet me realizimin e saj. Profesor, pse u lejua interpretimi i lirshëm i të drejtës së përdorimit të gjuhës shqipe si gjuhë zyrtare në Maqedoni? Pse interpretohet varësisht se kush e merr dhe kush e lexon atë dualizëm? Të drejtë, atë dualizëm. Një prej temave padyshim edhe të drejtave esenciale për shqiptarët maqedonisë që duhet të garantohet me kushtetutë si akt i më lartë juridik dhe politik i vendit, ishte padyshim edhe çështja e gjuhës. Edhe çka ndodhi me këtë? Kemi këtu disa të them vakume juridike që e quajmë ne në drejtësi, edhe në kushtetut, edhe në ligjet të cilat duhet të miratohen konform kushtetutës, vetëm për çështjen e gjuhës shqipe si gjuhë zyrtare. Shiqoni çka thotë kushtetuta. Kushtetuta e përshkruaj, ju lutem, bukfalisht e përshkruaj dispozitën nga marrëveshja e Ohrit, kur thotë se gjuhë e dytë zyrtare në Maqedoni do të jetë
gjuha e asaj bashkësie nacionale e cila në territorin e Maqedonisë jeton së paku 20%. Çka duhesh të ju lutem kështu të formulohet? Pse me përshkrim? Çdo gjuhë ju lutem ka emrin dhe mbiemrin e saj. Pse nuk flitet për gjuhën shqipe? Se gjuhë e dytë zyrtare në Maqedoni do të jetë gjuha shqipe. E tash, ajo dispozit përshkruhet në kushtetut, prej në kushtetut edhe në ligjet përkatës. Ju lutem, në asnjë ligj, as në kushtetut, në asnjë dispozit ligjore nuk përmendet gjuha shqipe. Vetëm me përshkrim, gjuhë e dytë zyrtare e asaj bashkësie nacionale e cila jeton në Maqedoni dhe është Kjo është bërë me qëllim? Drejt të tregoj, unë kam një rezervë. Kushtetudhënësi ka pasur aversion të përdori fjallën gjuha shqipe. Edhe për ndikështu ndonë. Vetëm një krasim, ju lutëm, Republika e Kosovës, shteti ma e rritash, e sil kushtetutën. Sa bukure ka regullu qërshin e gjuhve të nacionalitetit e tjerë në vend partë të sërve që jetu në Kosovë. Edhe pse statistika e merë se në Kosovë gati 5% jetuar. Statistika zyrtare. Do shta edhe ma pak. Shqyqoni, vetëm një dispozit kanë kushtetut këthohet. Në teritorin e Republikës Kosovës, gjuhë zyrtare janë. Gjuha Shqipe dhe gjuha Sërbe. Pse një gjajt tjilë nuk është edhe tek neje. Edhe problemi dyjt. Kur kushtetuta, vetë kushtetuta, ju lutem, kushtetudhënësia ka bë problemi në kushtetut me qëllim. Përmendet se gjuhë dyjt do tjetë dhe me thanë, thash me interpretim atë që tha që do dhjetë që është gjuha shqipe, edhe pse nuk e përdojë fjallën gjuha shqipe, edhe thotë, të jetë njëti amandement, zbatimi i gjuha shqipe do të regulohet me ligjë. Edhe tash e jartë qërshqen e gjuhës në praktikë, valë, si do zbatohet tash gjuha shqipe? Kushtetuta e garanton, referon se duhet të miratohet ligjive çantë, A ligji veçantë shumë me vones usollë në Maqedoni, si pas dinamikës i lutëm me përpiluar në vetë marveshën, dheri në vitin 2004, duheshte të jetë rumbullaksim juridik me ligje për qëshjen e të drejtave që buruen përshqiptarët nga marveshën Kornisë. Ajo në erë i lutëm në vitin 2008, herë parë, usollë ligjë. Edhe atër mendimi i lutëm ishte në dërmjet edhe ekspertve, asë dhe më dërmjet subjekteve që morën pjesë në përpilimin e ligjit, indar, a duhet të intervenohet në ma shumë lami, ku të cilët regulohen me ligjë edhe a kjetë të garantohet gjuha, ose duhet të miratohet një ligjë general, lex generalis, me të cilin ligjë, si gjithë ligjë, gjithë përfshirës, do të garantohet si zbatohet gjuha shqipe. Erdi ligjë i lutëm është gjysmak. Në pyetjen përgjigjë është kjo, A është gjuha shqipe gjuhë zyrtare? Me kushtetut po, në praktik jo. Në zbatimin e saj jo. Në përjashtim të pushtetit vendor në ato vende ku dominon elementi shqiptar, ne në organet tjeri lutëm nuk e kemi zbatimin e gjuhë shqipe si gjuhë zyrtare. Profesor, me draft propozimin analizës, një prej propozimeve është të miratojt një ligj i ri për gjuhën. Mendoni se kjo do t'i anashkalon gjitha këto anomali që ka ligji ekzistues? Që qënë a do të miratojt ligjë i ri, ose do të plotësojt ligjë egzistues, është irrelevante. Relevante është lutëm që ligjë, qoftë i ri ose egzistuesi me plotësime dhe ndryshime, duhet të jetë gjithë përfshirës. Me të vërtet, ta përpunon atë aspektin teknik, administrativ dhe juridik, se si do zbatojt gjuha shqipe në Lutëm në shtet, në nivel të shtetit, flasim në qovë se garantohet përsëris gjuha shqipe si gjuhë zyrtare, a jo mendojt lutëm gjuhë zyrtare në nivel të shtetit, a jo vetëm gjuhë zyrtare në njësit më të ulta se teritori shtetit. Dhe me thanë në organet qëndror, në ministrit, në qeveri, në parlament, në gjyqësor, në institucionet publike. Zotër Jemin, jeni optimist se me miratim të ligjit të ri për përdorimin e gjuhës, që gjuhën shqipe do të mund lirshëm ta përdorim edhe në Strumicë, edhe në Vallandov, edhe në Kryva Palank? Po, gjitha ligjet borojnë nga vullneti politik. Ne jetojmë Maqedoni dhe Maqedoni nuk ka vullnet politik.
të sillen, të nxjerrin ligje të tilla, dhe do të ishte iluzore që ne të presim një gjithë përfshirje të përdorimit gjuhës shqipe ashtu siç është gjuha serbe në Kosovë për shembull, sepse ne e thamë dhe po e përsërisim disa herë që kriza politike dhe situata politike ka një përjardhje, ka një gjenealogji, dhe ajo gjenealogji është mosdurimi dhe paragjykimi theksuar i shoqërisë maqedonase, prej se cilës shoqëri buron edhe politika. Unë do të isha i kënaqur sikur ky ligj i ri për cilin po flet profesori do të sillej në frymën e kushtetutës, por me precizitet, me përshkrim preciz të asaj çka është gjuha shqipe. Dhe mos jetë mundësia për interpretime të ndryshme. Kjo është një interpretime dualiste dhe të lira vullnetare, mendoj se janë diversioni dhe goditja më e madhe që i bëhet ligjit dhe gjuhës. Zoti Mehmeti, vizavi në këtë drejtim të përdorimi i gjuhës dhe në sferën e shtyllën e arsimit, u dhanë disa propozime që gjuha shqipe të mësohet që nga shkolla fillore edhe nga komuniteti tjetër. Mendoni se me implementimin e një ideje të tillë do të tejkalojnë këto averzione, do të kalojnë ato siç cekë profesori se nuk cekë gjuhën shqipe, po cekë numrin se sa mund ta flasin gjuhën. Mund kjo t'i hek disa paragjykime nëse ato ekzistojnë? A me siguri se po ekzistojnë? Po gjithsesi se kjo mund të ketë një ndikim shumë të madh. Nëse i shohim analizat që bëhen për ndikimin ose për procesin e krijimit të opinioneve tek fëmijët, do të shohim se mënyra se si ata edukohen, jo vetëm në institucione arsimore, po edhe në shtëpi, mënyra se si u flitet për komunitete tjera, mënyra se si u shpjegohet gjuha tjetër, kur fëmijët e komunitetet të ndryshme shohin në media, në televizion, një këngë ose një emision në një gjuhë, ose një, të themi, një program për fëmijë në një gjuhë tjetër. Nga kjo varet se sa këto fëmijë do të pranojnë gjuhën tjetër ose kulturën tjetër. Ne shohim çdo ditë në diskursin publik se ekziston një rezistencë. Kjo tha edhe nga bashkëbisedusit se nuk është rrit, të themi, vedia e rëndësisë së komunikimit në rrethnik. Komunikimi në rrethnik nuk mund të ndërtohet vetëm me ligje ose vetëm me politika të partive, po duhet të ndërtohet edhe në sferën shoqërore. Kur themi shoqërore, më thon, ajo nuk kupton të gjitha. Duke nis bile edhe nga ndikimi i subjekteve fetare, duke nis nga shoqëria, nga rrethi ku njerëzit cilën, po sidomos në sferën e arsimit dhe atë në arsimin më të ulët. Kuptohet se edhe mediat kanë një rol të rëndësishëm, po edhe vullneti politik. Dhe nëse kthehemi të shohim se çfarë vullneti politik e zonë në qinë, ne do të shohim se këtë që ne flasim si një mundësi ose si një mënyrë që të arrijë qëllimi që Maqedonia të bëhet një shtet të themi normal multietnik, do shohim se gjasët nuk janë shumë të mëdha. Vetëm reagimi ndaj kësaj, ndaj analizës, dhe kjo është çështja, a është revizion apo është evaluim. Review është mund të jetë shqyrtim ose lësim. Çështja po, është thjesht një rishikim, të themi, i asaj se sa është realizuar marrëveshje. Nëse shohim se si ishin reagimet edhe të opozitës maqedonase, po edhe të partisë në pushtet, e cila në çdo mënyrë tentonte që ta minimalizoj rolin e vetë, që është absurd. Nuk e di pse duhet të tërhiqen ose të fshihen pas asaj se nuk kanë rol në këtë analizë, që është vetëve tjo flet se sa në çfarë niveli është vullneti politik për ndryshime. Dhe nëse shohim se si reagoj opozita maqedonase me në çfarë mënyre e priti të themi realizimin e kësaj analize me përpjekje që këtë
të, të themi të inkasojnë në rejtingën politik, që është një absurd që ndodhë vetëm në, në shtete me parti jo serioze, se kjo është jo seriozitet. Zotremi, në këtë sferën e përdorimit të gjuhës Shqipe si gjuhë zyrtare, të avancimit të mësimit të gjuhës Shqiptare nga komuniteti tjetër, në draft propozimin propozohet që tjetë një përkushtet e punësimit apo të avancimit në karjerë që të kemë përparësi ai kandidat që një të dyja gjuhat. Mendoni që kjo është një mekanizëm i cili do të mundëson përdorimin e gjuhës Shqipe më lirshëm në Maqedoni? Po në shtetet e zhvilluara për endemora, si që është për shembull Kanada, Kanadaja, asaj gjuhë bile i thuhet gjuha e bukës, njerëzit që sigurojnë punën, bukën, për mes një gjuhë të caktuar, si për shembull taksistët në Quebec, ata duhet të dinë edhe frëngjishtin. Tani, edhe kjo është çështje e mendësisë, atmosferës, përgjithshme shoqënore në Maqedoni, dhe është evidente që në kompani të caktuara, në segmente të ndryshme ku udhëheqin shqiptarët, do të vijë në shprehje pra edhe kjo kërkesë, pra kjo nevojë e maqedonasve që ta dinë, mirë po kjo është më tepër të thosha unë marginale në krahasim me nevojën që gjuha shqipe të jetë vërtet gjuhë zyrtare, për çka po flasim, gjithë përfshirëse dhe të ketë dhe të mos ketë mundësi për interpretime dualiste që do të shkakton të konflikt mes ligjit dhe përdorimit. Do të kalojmë në një shtyllë që është jo më pak e rëndësishme, kur bëhet fjalë për analizën e marrëveshjes së Ohrit, bëhet fjalë për përfaqësimin adekuat të shqiptarëve në institucionet shtetërore. Me draft propozimin shkohet edhe një hap më tej dhe ku propozohet edhe përfaqësimi adekuat i komunitetit shqiptar edhe në kompanitë ku dominon kapitali shtetëror. Pyetja do të ishte më saktë. A jeni të kënaqur me përfaqësimin e shqiptarëve në institucionet shtetërore dhe çka duhet të ndryshohet nëse ajo përqindje nuk është në nivelin e duhur? Unë shkurt do të jem t'ju lë hapësirë. Unë mendoj se shqiptarët duhet të jenë kënaqur me përfaqësimin e drejtë. Do thonë, por se sa është ai përfaqësim adekuat është çështje çështje që do duhet të diskutohet. Nëse marrim si referencë për shemb raportin e vjetor të avokatit të popullit vitin e kaluar, ky përfaqësim lën për të dëshiruar. Pra ende është larg parametrave të cilët parashifen edhe me marrëveshjen ose me kushtetutën. Prandaj unë jam për atë që shqiptarët ose dokumentat që rregullojnë marrëveshjen barazinë shqiptarëve të kalohet nga barazia edhe në cilësi. Kjo është një temë këtij tjetër që po. Ju nuk e di sa e keni para pa, që mua më intereson shumë këtë drejtën dhe debatohet rreth kësaj. Po me siguri se edhe kësaj po i vjen koha që ne duhet të folim për cilësi dhe jo për. Sepse ne flasim shumë për numra, nuk flasim për cilësi. Flasim më shumë për diploma dhe nuk flasim për njerëz të cilët i udhëheqin ato institucione dhe nga ajo që ne vrejmë, edhe si njerëz qytetarë, edhe si gazetarë, edhe si profesor, shohim se në institucionet tona fatkeqësisht vendin u kanë zënë njerëzve të më të merituar. Dhe mendoj se partitë politike bëjnë gabim shumë të madh që rekrutojnë ushtar partijak, do të thosha, në kryen e punëve profesionale, për arsye se partitë duhet të ndajnë punët, zgjedhjet dhe aktivitetet partijake dhe profesionistët mendoj se nuk kanë asgjë të përbashkët dhe këtu mendoj se është një betejë e jona e shqiptarëve. Ka shi mendoj unë cilësisë dhe asaj çfarë përfaqësojnë maqedonasit. Mendoj se jemi larg asaj. Zoti Mehmeti, unë pajton plotësisht se nuk është gjithë zgjidhja e problemit vetëm në përfaqësimin adekuat, qoftë edhe adekuat, edhe pse ne shohim se edhe kjo nuk ndodh për arsye se sa herë që kemi të themi punësime të shqiptarëve, paralisht ndodhen edhe punësime të kuadrave maqinash, kështu që përqindje gjithmonë mbetet mangët. Po kuptohet se vetë përqindje nuk thotë se cilësia e përfaqësimit të shqiptarëve është në nivelin e duhur, dhe këtu nuk mendoj vetëm në cilësinë personale, po mendoj edhe në cilësinë e pozicioneve, do të thonë në procesin e
vendimarrjes, varësisht se ku këto kuadro janë të pozicionuar. Nga ana tjetër, sa i përket inkuadrimit të themi proporcional sa duket në ndërmarrjet me kapital shtetëror, qoftë që ndërmarrje publike ose tjetër, qoftë edhe agjencioni për tërheqjen e investimeve të huaja, ku shohim se komplet stafi është partijak de facto, do të thonë nuk kemi shqiptar ose kemi shqiptar të cilët janë në zyre po jo në teren ku bëhen edhe këto tërheqje investimeve. Dhe treta mendoj se njësoj e rëndësishme është që përfaqësimi i komuniteteve të bëhet edhe në kompanitë private. Dhe kjo kuptohet se nuk mund të rregullohet me ligj, mirë po kjo flet për nivelin e zhvillimit të një shoqërie dhe të vetëdijes së njerëzve, sepse ne nuk duhet të presim që vetëm politikanët ose ujeqet, ose profesorët të japin kahit të zhvillimeve shoqërore, po duhet edhe çdo individ, duke përfshirë edhe biznesmenët privat, të cilët duhet të kenë një sens kur flasim për integrimin e komuniteteve në shoqëri. Ne shohim se kemi punësime të komuniteteve të ndryshme në kompani, të shqiptarëve në kompani maqedonëse dhe anasjelltës, po kjo bëhet vetëm kur është ashtu të themi domosdoshme. Kur klientela është për shembull shqiptare, ne kemi në kompani maqedonëse kemi shqiptar ose anasjelltës. Me po kjo nuk bëhet në një mënyrë më spontane dhe në një mënyrë më masovike, që vetë kontakti ndërmjet njerëzve të kryon një mentalitet të ri, i cili do të implementon të marveshën e Ohrit, ndoshta edhe pa shumë zhurmë rreth aspektit formal të kësaj marveshje. Vetë më lejoni ta elaboruj nga aspekti kushtetues që është në përfaqësimit të drejtë adekuat. Si pas marveshjes të Ohrit, kur ndodhë ndryshimet në kushtetut, i lutem çështja e përfaqësimit të drejtë dhe adekuat. U shëndru në një dispozitë të rëndësishme kushtetuese në dispozitat e nenitetit, të cilat dispozita flasin për vlerat themelore, vlerat bazike të rendit juridik të Maqedonisë. Në ato vlera, deri në vitin 2001, kishte 13 vlera, 11 faktikisht, tash u inkorporu, ju lutem, u implementu edhe vlere veçantë për fajtimi i drejtë dhe adekuat. Kjo vlerë, së bashku me vlera tjera, ju lutem, si pas pikpamjeve që kemi ne në të drejtën kushtetuese, janë parime, janë tipar, janë principe, janë shtylla, por të forta me qemento dhe me hekër të ndërtuara, mbi të cilat qëndron shteti, mbi të cilat qëndron rendi juridik dhe politiki shtetit. Prandaj kjo vlerë ka shumë peshë të veçantë. Kjo nuk janë vetëm përdorimi dy fjalëve të thjeshta për fajcimi drejtë dhe adekuat. Në brendin e kësaj dispozite, ju lutem, qëndron një filozofi juridike, edhe drejt të tregojnë në krahasim me pika tjera, të drejta tjera, këto marrëveshja e Ohrit ka dhënë rezultate shumë të dukura. Edhe on për marrëveshjen e Ohrit flas me pietet. Ne duke respektuar edhe fal kësaj dispozite kushtetuese, e cila është në tërësi e harmonizuar me marrëveshjen, ne sot kemi një armi, ju lutem, të punësorve në administratë, në institucione shtetërore, prej pushtetit vendor deri në pushtetin qendror. Edhe mos ishte marrëveshja Ohrit, këtë përfaqësim nuk do të kishte. Po ja, prandaj ju lutem, siç i fletit disa herë se marrëveshja Ohrit ka dështuar, është e vdekur, është e gjallë, kështu çashtu, unë ju lutem e mbroj kritikisht tezën tjetër. Marrëveshja Ohrit përsërisë për statusin e shqiptarëve, për të drejtat e shqiptarëve, për pozitën juridike dhe politike të shqiptarëve dhe kushtetuese në Maqedoni është manifest politik. Dhe ne kemi një përfaqësim adekuat, natyrisht akoma në disa institucione nuk ka arritur ajo përqindje sipas përqindjes të banorëve që kemi ne të popullatës, por dukshëm kemi, ju lutem, një përmirësim të strukturës në të gjitha institucionet. Edhe në pyetjen e juaj, ju lutem, nëse ne liftojmë për barazi, përfaqësimi, ju lutem, duhet të jetë në të gjitha institucionet, edhe ndërmarrjet publike, edhe kompanitë publike, private, të mesme, e kështu me radhë. Kjo
Ju lutem edhe për këtë e garanton edhe ligji për marrëdhëniet e punës edhe kushtetuta, ku thuhet se qytetarët janë të barabartë në inkuadrim, natyrisht duke respektuar kushtet të cilat kërkohen për vendin konkret. Po profesor, ja elita Maqedonës, se them kushtimisht pala tjetër, me njëherë reagon dhe me njëherë tas një superfaqe del bisedojmë për aprovimin dhe përdorimin e sistemit meritus e falë ta këthejmë në gjuën e thjesht, ja bo numër është pranu dhe tani duhet vjen vlera për atë që folet edhe ju, zotri Emin. Po ka drejt, profesori, plotësisht, unë mendoj se në opinionin publik Maqedonas nuk është i njoftuar, është një pjesë e vogël që e din në fakt se çka është marrëveshja e Ohrit dhe aty është rezistenca ndoshta më e madhe, po pjesa dërmuese e popullatës maqedone e cila fatkeqësisht është e varur prej mediave qeveritare, siç e dim, ato mendojnë se marrëveshja kurnizë e Ohrit është një gogol që i rrin mbi kokë Maqedonisë dhe e rrezikon të ardhmen e saj, në fakt është e kundërta. Do në pajtohem plotësisht me profesorin se ky dokument është fundamental për shtetin e Maqedonisë, pa të cilin nuk ka as zhvillim as armëri. Por tani ne flasim për atë se çfarë do duhet jetë performanca, çfarë do të jetë pra dhe cilësia e këtij saj dhe në fund ne pra do të bëjmë një farë bilanci. Po, një nga këto propozime ndryshime që më së tepër i tangojnë korpusin politik, jo më i rëndësishëm, do shta edhe me më rëndësi është edhe propozimi që sikur buxheti qendror, po ashtu edhe buxheti komunal të miratohet sipas parimit të badenterit. Çka kjo konkretisht? Unë mendoj desha edhe këto të ndërlidhen, t'ju la hapësirë se jemi ka fundi. Mendoj se një prej problemeve kryesore të politikë bërjes Maqedoni, ku është testu dhe shtetëformësimi i shqiptarëve, unë flasë për pjesën e shqiptarëve, mendoj se është ajo demokracia direkte për cilën ka folur edhe Badinteri, e që në Maqedoni është formalisht, por në praktik kemi një centralizim të theksuar të pushtetit vendor, dhe një centralizim fiskal, dhe të thosha. Është paradoksale që komunat, qytetet shqiptare, banorët shqiptarë, vazhdojnë të financojnë edhe pjesën Maqedona, se mirë po për këthim nuk ka asgjë. Pra, këtu dhe duhi politika jonë shqiptare këtu që është jetë ma e kujdeshme dhe fryma e marveshës Ohrit në fakt jetë në gjdo ministri dhe jo, ne të kemi një ministrit posaqme që do të regulon të këtë, sepse vetë teknicizmi apo burokratizimi i qështjes drejtimit menagerial të marveshës Ohrit mendoj se ka kriju disa probleme. Në vend se ne të kemi një zëvendës kryeministër i cili do të koordinon të gjitha ministrit, edhe ato drejtuar nga Maqedonasit, ku do të shifej fryma e marveshës Ohrit, dhe në këtë kontekst pra të shifet në fakt edhe ajo se sa ekziston në raporti drejt mes kapacitetit fiskal të komunave shqiptare dhe asaj se sa ajo kthehet atyre. Në praktik, ndodhe kundërta dhe është një gjendje, mendoj se është diçka që do duhej urgjentisht të ndërhyjë. Dhe Mehmeti, vlerësoni se parimi i badenterit do të ndihmojë në mbrojtjen e të drejtave? Kjo është, vërtet duhet, mendoj se çështja e badenterit duhet të analizohet pak më gjerë. Nëse nisemi nga komunat për shembull, ne kishim rast të shohim se ka disa komuna ku për shkak të badenterit nuk mund të sillen vendime të cilat kur është fjala për marrëveshjen e Ohrit, për frymën e marrëveshjes së Ohrit, komunat me shumicë shqiptare nuk mund të sjellin vendime të cilat do të ishin shumë të logjikshme. Duke nisur nga ndryshimi i emrit të shkollave ose të rrugëve në disa komuna, po edhe më të tjerë. Dhe thonë, problemi është se ky rregull e parimi i badenterit nuk duhet të shndruhet në të kundërtën e kësaj. Dhe këtë do të kisha lidh në mënyrë indirekte edhe me çështjen e meritës në punësime. Kuptohet se kurkush nuk mund të ketë kundër që merita të jetë parimi kryesor në punësim. Mirë po, nëse
bëhet fjalë për një shoqëri ku kemi ku ka mungu mundësia e barabartë për zhvillim, për arsimin e kështu me radhë, siç ka qenë rasti në ish Jugosllavi, po edhe një periudhë ndoshta edhe në Maqedoni, atëherë paraqitet nevoja për një tashtytë në diskriminim pozitiv, I cili nuk duhet të jetë një sistem, po duhet të jetë një masë, e cila ka për qëllim që të mundësoj komunitetet të cilat kanë qenë të shtypura, të cilat kanë qenë të diskriminuara, të arrinë bazën e zhvillimit e cilat dhe që mundësoj atyre të konkurojnë në bazë të barabartë me komunitetet tjera. Dhe këtu duhet, dhe me thanë, të kjetë kujdes dhe që kjo çështja e meritës të mos keq përdoret përsëri, siç keq përdoret edhe më vjen keq të them, po edhe badenteri në rast të caktuar. Profesor, nga aspekti juridik, parimi I badenterit është një çers, është një forcë që siguron mos cenimin e të drejtave të pakicës tjetër? Shigjoni në ndryshimet e jona kushtetuese, pa dyshim se një prej rrisive mjaft të rëndësishme është parashikimi I votimit me shumicën e badenterit. Edhe atë në dy nivele. Së pari, si pas ndryshimeve kushtetuese të harmonizuar përsëri me marrëveshjen e Ohrit, kjo shumicë kërkohet edhe sigurohet, edhe është mekanizëm mjaft I rëndësishëm politik dhe juridik. Për miratimin e të gjitha ligjeve, përsëri të gjitha ligjeve, edhe pse kushtetuta nuk I numëron kush janë, por I përmend ligjet me të cilat dispozita rregullohen çështjet të karakterit nacional. Kultura, gjuha, arsimimi, kështu me radhë, aty kërkohet, domethënë, shumica e dy fisht ose shumica e badenterit. Kjo është, lutem, shumë një, të them, shumicë cilësore edhe mekanizëm për të mbrojtë të drejtat e shqiptarëve. Edhe në dy. Shumica e badenterit, ju lutem, kemi njohuri, jeni të njohur, përdoret edhe në politikën kadrovike. Për disa poste, të cilat I emëron parlamenti, kërkohet kjo shumicë. Shembull, për gjykatësit në gjykatën kushtetuese, për antarët e këshillit gjyqësor, për avokatin popullor, ombudsman persona, edhe për disa institucione. Edhe këtu dhe me thanë, mbrohet me mekanizëm shumë të fort juridik, shumica e badenterit, edhe për çështjen e politikës kadrovike. Edhe kjo është cilësi shumë e nevojshme, me ndryshimet që parashikohen tash me këtë draftin, duhet vetëm jultëm të precizohet sa ma mirë të numrohen me mundësi ligjet, edhe në ato ligje të futet edhe ligji për sjelljen e buxhetit, me qenë se dhe buxheti I shtetit sjellet miratohet me ligj. A edhe ke buxheti I shtetit ne kemi lutem çështje të cilat kanë lidhje me kulturën, me zhvillimin e bashkive nacionale që jetojnë në Maqedoni, duke përfshirë edhe bashkinë nacionale të shqiptarëve. Prandaj në qoftë se sigurohet edhe përpilohet dhe me thamë I dispozit kushtetuese që shumica e badenterit ose shumica e dyfisht të zbatohet, të përpilohet, të garantohet edhe për këtë çështje, mendoj se edhe këtu, edhe me këte, do të fitojmë një avancim po ashtu të theksuar kur punohet për korpusin e të drejtave dhe lirive të shqiptarëve në Maqedoni. Pas analizës që është bërë marrëveshjes së Ohrit, ka dalë edhe një propozim, gjithnjë këtë po e përmendi jo zyrtar, ende vetëm përkritet, që të krijohet, a ka nevojë për krijimin e një ministrie të re, që do ta zëvendësonte sekretariatin për implementimin e marrëveshjes së Ohrit, e quajtur Ministria e Sistemit Politik dhe Marrëdhënieve mes Komuniteteve. Shkurt, ju lutem se ta shtojmë nga fundi emisionit. Mendoj se nuk ka nevojë për teknicizëm dhe burokraci në shtetin e Maqedonisë, ka më tepër për zgjerimin dhe për shpërndarjen e frymës së marrëveshjes kornist Ohrit nëpër institucionet e shtetit. Mendoj se kjo është një kurth që njerëzit nuk e mendojnë shumë, se nesër nëse nuk bëhet shembull, nuk vije deri te implementimi I plotë I marrëveshjes së Ohrit, gjithë përgjegjësia do t'i bie kësaj ministrie. Në vend se përgjegjësinë ta bajë të gjitha ministrit, përfshirë edhe kryeministin. Mendimi im është që më së miri do të ishte që të jetë një koordinator zëvendës kryeministër I cili do ta mbikëqyrte procesin e implementimit të marrëveshjes së Ohrit në të gjitha ministrit, për arsye se fatkeqësisht ne edhe tani kemi një sektor apo një sekretariat, mirë po kur e pyet Ministria e Financave Stavrevski për shembull zotin Xhaferi për çështje financiare ose Ministria e Brendshme, asnjëherë. Fatkeqësisht, po e them,
Edhe unë po të jem në vendin e Zotit Gjavedit, ndodhem një pozitë të tillë. Prandaj mendoj se mas miri do të ishte që frima e marrëveshjes së Tohrit të deportohet në gjitha ministritë dhe të mos kapilarizohet dhe të ishullohet, do të thonë, me një digastet posaçëm. Zoti Mehmeti? Unë kam ndruje se vetë krimi i themelimi i kësaj ministrie nuk është thotë se do të ketë një ndryshim cilësor, për arsye se nëse i analizojmë jo vetëm këtë që tha Emini për marrëveshjen e Ohrit, sekretarin për implementimin e marrëveshjes së Ohrit, po edhe nëse i shohim edhe ministritë ku ministrët janë shqiptarë, do të shohim se ose janë të marginalizuara, ose janë me buxhete të cilat nuk mundësojnë ndonjë zhvillim të themi të barabartë edhe të komunitetit shqiptar. Kështu që nëse kjo bëhet në nivel të ministrisë, atëherë mund të ketë fatin e ministrive të drejtanishme për shkrirje sekretariatin. Dhe ndoshta do të jetë shumë më mirë të ndërtojnë një instrument i cili do të veprojë në nivel të qeverisë dhe jo të ministrisë. Profesor? Unë jam mendimit se pa marë parësysh ato të pranohet ky propozim, është shumë indikative me qenë se ja ka edhe të them disa tendenca, synime që edhe të zvogluhet numri i ministrive në Maqedoni, duke marë parësysh gjendjen ekonomike edhe madhësine e shtetit, por jemi mendimit se prapë të ekziston një institucion, si që është ky institucion i tashëm pranë qeverisë, i cili institucion do tjetë edhe në të ardhme, pro futuro, do tjetë i nevojshëm, e qenë se punohet për një dokument mjaftë rëndësishëm, dhe për zbatimin e tij, me të vërtetë, duhet të ngarkuem me kompetencë të plotë, me përgjegjësi të plotë, një institucion si që është tashë institucion, dhe më thonë sekretariati pranë qeverisë, që do të mbikëqyrë edhe në kompetencë do të ketë, që lutem, djekjen e marrëveshjes të Ohrit, a kur them marrëveshjes të Ohrit, edhe të gjithë, që lutem, atit korpusit të ligjeve të cilat burojnë nga marrëveshja e Ohrit, se si zbatohen ato, me qenë se ne, si që kemi pasur edhe tash disa probleme, të them, në zbatimin e ligjeve, sidomos edhe harmonizimin e tyre me marrëveshjen, të presim se edhe në kohën e ardhshme ne do të keshim përsëri, do të kemi, domethënë, probleme të tilla, edhe është e nevojshme që një koordinim i vretur të ushtrohet nga një institucion, siç është tash sekretariati. Mustafir të nderuar, unë edhe njerë ju falemderit që ishit pjesëmarrës në debatin e sontëm në Argument, ku bëm fjalë për analizën e marrëveshjes së Ohrit, dhe unë shpresoj se nga kjo analizë me siguri do të ketë ndonjë dokument edhe zyrtar në ku do të shpaloset në ndonjë konferencë dhe ku të drejtat dhe barabarësia e shqiptarëve do të avancohet në Republikën e Maqedonisë. Shkues të nderuar, ju vazhdoni dhe më tej të mbeteni me programet e TVM2. Unë ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.